artist të grupuar në Aleancën për Teatrin, qyretar të shumë të Tiranës dhe antar të shoqërisë civile u grumbulluan sërish në bulevardin kryesor për të protestuar kundër prishjes së godinës së Teatrit Kombëtar. Edhe kjo protest u ngushtet nga opozita e bashkuar, lideri demokrat Lulzim Basha dhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi morën pjesë në tubim, por nuk mbajtën fjalime pasi artistët kanë kërkuar që kauza e tyre të mos politizohet. Qyretarët protestues mbanin në duar pankarta kundër qeverisë. Artistët e cilësuan shembjen e teatrit si një sulm të pastër terrorist, ndërsa tanse do të kërkojnë drejtësi nga institucionet dhe hetim ndërkombëtar. Sot, për të vënë një përgjigje, akti terrorist që kreu kryeministri, për të rikthyer teatrin kombëtar aty ku e ka vendin, ashtu si ka qenë kur u ndërtua në fillim, e dua teatrin aty ku ishte, si ishte. Kërkojmë nga drejtësia të zbardh sulmin terrorist. Unë do doja drejtësinë, e cila në vetë të parë duhet të shprehet për krimin që u bë. Duhet ta marrin dhe ta analizojnë çik atë tokë pushkatimi që e vrau atë teatr kombëtar. Dy krenat të Shqiponjës si kemi flamur, dy teatrot të vinin dhe të pushkatonin. Edhe i pushkatuan. Për fat keq. Turp të madh i vun vetes, edhe njoll të madh i vun vetes. Gjatë protestës u firmos një peticion nga qyretarët ku është kërkuar ndërtimi i një godine të re në të njëjtin vend dhe me të njëjtin projekt me godinën 82 vjeçare e cila u shemb. Protesta e Aleancës për Teatrin është mbikëqyrur nga një numër i madh forcash policie, të cilat ishin të pajisura edhe me kundragaz.